kur ndeshje e miqësore për Erion Bogdanin nuk është thjesht impenjim në fush me panelin e kombëtarës. Sulmuesi shqiptar zbarkon në vendlindje shoqëruar nga shkëlqimi i 8 golave të shënuar në kampionatin më të ndjekur në botë, Serie A. Por Erioni është ai i përhershmi, i qeshur dhe i gatshëm për të përcjellë një ditë nga jeta e tij, i veshur kuqezi. Por sidhes me kombëtarën është për nder dhe mua me thënë drejtë më ka munguar kombëtarja, për arsye sepse kam edhe para 2 vjetësh nuk luaj me kombëtarën dhe tani shfrytëzova edhe momentin, me thënë drejtën që momentet e mira të mia dhe momentet që kam të mira me drejtorin dhe me trajnerin që më la për të ardhur me kombëtarën. Dhe Gjurgji si impenjohet sikur të ishte një testim i rëndësishëm edhe për të, ndonse vendin e titullarit nuk ia mohon askush. Në ditët e qëndrimit në Shqipëri, shoqërohet gjithmonë nga vllai Binjak, ndërkohë që mediat italiane enkuadrohen gjithmonë më shumë tek sulmuesi i diplomuar në ekonomi, Ardiani tregon Erionin jashtë fushës së blerë një karrierë futbollistike të lidhur me ambicie. Erioni ka pasur zhvillimin për sa i përket studimeve, ne si familje i kam edhe prindrit me shkollë të lartë dhe gjithmonë kanë insistuar në shkollimin ton. Ai ka mbaruar fakultetin ekonomik, unë fakultetin juridik dhe për sa i përket shkollimit ka qenë fundamentale. Bile mund të them që shpesh herë që ne nuk shkonim mirë me mësime, na tërhiqte familja nga sporti për të rikuperuar mësimet që kishim lënë. Një ndër ambasadorët e Shqipërisë në Europë është ky këndvështrimi i ministrit Leskaj, që për te i petku zyrtar është një tifuz i Bogdanit dhe yjeve të tjerë kuqezi që shkëlqejnë në kampionatet më të forta të Evropës. Erion Bogdani si ikon të sportit, të kulturës shqiptare, të imazhit të Shqipërisë në botë. Pikërisht kjo është Shqipëria që ne jemi, pikërisht kjo është Shqipëria që ne duam t'i tregojmë botës. Pasi të ketë kaluar disa orë në shoqërinë e njerëzve më të afërt, Erion Bogdani ton pasi entja duhet ta gjejë sërish në Itali. Të dije luhet ndeshja ndaj Leçes, si ai ka kthyer syt nga ai me shpresën e një tjetër goli vendimtar. Spektakli i kampionatit italian vazhdon, një ndryjet është edhe Bomberi Kuqezi.